Përshëndetje, nga fshati Biçet, sot në datën 29/2015 kemi marrë një aksion për festën e Kurban Bajramit, mi shpërnda 15 pako. Këto 15 pako janë nga diaspora e fshatit Biçet, shoqata humanitarit e diaspora Biçet Zvicër. I falemderojmë të gjithë për kontributin e tyre që kanë dhënë. Ne tash i kemi gati. Falemderojmë edhe Dabinin për një çmim që na ka bën shumë të mirë këtu pako. Kani aki me thonë dishka. Në veç e përshëndes diasporën, shokët e mi që kanë kontribu, i falemderoj, ju urej sukses. Të gjithë ja urej festën e Kurban Bajramit. Kaq. Unë veç dishta mi përmin edhe donatorë që na kanë nimu, Gani Palloshi, Ahmet Shorra, Ejo Palloshi, Nevza Dullovi, Avdil Dullovi, Sherif Dullovi, Dav Dullovi, Besim Dullovi, Eshrab Dullovi, Mamet Dullovi dhe Gazmen Salao. E kam edhe një faktur të tonë se shakon pako. Se shakon pako? Nën paket jenë të moshta mirë, blje 50 euro. Jo, i kësha lukë. Argumente. I kësha lukë atë që i kam problem me mëjdes, më sta kapin veç vetë se shtira më që. Përshëndesmi diasporën e përshëndesmi supermarketit Dabinin që gjithë mund në e le një qmim simbolik për pesat e Bajramit. Nga fshati Biçet që përshëndesmi të gjithë dhe zoti është përblit. Gani Palloshi, unë s'kema të vrojë dhe kombi i Dabinit. Të madhe, Dabinit. Nga fshati Biçet, ju përshëndesmi.